Besoj se do jetë një vit më i mirë se viti 2020, i cili sigurisht ishte viti historikisht më i vështirë, jo për ne vetëm, po për gjithë botën. Kështu shprehet në një intervistë për Report TV, kreu i hotelierëve dhe shoqatës së turizmit në Shqipëri, Zak Topuzi, i cili shton se këtë vit presin 3 milion turistë. Ne vjet kishim rreth 2.4 milion turistë, ne shpresojmë që si vjet ky numër të rritet, të jetë të pak të kapim 3 milion. Dhe nga ekspertët mendohet se turizmi mund të rikthehet në nivel normal në verën e vitit 2020, por të ardhurat e vitit 2019 mund të arrijnë vetëm rreth vitit 2025. Sipas sipër post numrit të lartë të turistëve, të ardhurat janë të ulta. Për këtë arsye, vendi duhet të luftojë për të tërhequr sa më shumë turistë elitar. Madje Topuzi thotë se këtë sezon duhet të punojmë për të mbajtur turistët kosovar nëpërmjet subvencionimit të taksës në rrugën e kombit. Kosova, që është furnizuesi jon kryesor, ne duhet të ndërmarrim masa të rëndësishme, ndoshta për këtë vit, qoftë uljen e taksave, qoftë uljen e subvencionimin e taksës së rrugës kombit. Shqipëria vërtet ka numrin më të madh të numrit turistëve, por ka të ardhurat më të ulta për turist, 390 dollar, ndërkohë Kosova ka 940 dollar të ardhurat për çdo turist, pra mbi 2.5 herë. Nga ana tjetër, i pyetur nëse do të dëmtohej vendi në rast se Shqipëria ndalon fluturimet me Bielorusinë, Topuzi tha se shtetasit nga Bielorusia nuk kanë ndikim në turizmin tonë. Ky turizëm nga kjo zonë janë diku 4-5%, pra nuk do të ndikojnë në turizmin shqiptar. Ndërkohë, një ditë më parë, Bashkimi Evropian vendosi të ndalojë fluturimet me Bielorusinë, pasi një fluturimi Ryanair nga Greqia në Lituani u detyrua të ulej nga një avion luftarak në Minsk dhe një gazetar bielorus u arrestua në bord.